Për herë të parë në Kosovë është bërë një auditim për trajtimin e dhunës në familje dhe kjo është një mundësi e mirë për t'i monitoruar institucionet. Kështu ka deklaruar Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu gjatë prezantimit të raportit Efektiviteti i institucioneve në trajtimin e rasteve të dhunës në familje, raport i realizuar nga zyra kombëtare e auditimit mbështetur nga zyra e UN Women në Kosovë. Dënimi për dhunë në familje parashihet maksimali 3 vite. Ende nuk kemi asnjë dënim të shqiptuar, dënimi maksimal për rastet e dhunës në familje. Auditoria përgjithshme e Kosovës, Vlora Spansa, tha se ZKA-ja e sheh si detyrë krijimin e organizmave që luftojnë dhunën në familje, mirë po si pasaj, edhe pse janë ndërmarrë disa hapa, rezultatet tregojnë që angazhimi institucional nuk është i kënaqshëm. Nga 2069 raste sajshën në vitin 2020, është rritur në 2759 raste në vitin 2022, duke përfshirë të gjitha grupë mosha. Akoma është në proces ligji për mbrojtjen nga dhuna në familje, i cili proces po vazhdon prej vitit 2016, dhe unë besoj që roli i ministrive për kasin për kasin ministrisë drejtësisë duhet me qenë shumë i fuqishëm. Është momenti kritik që të gjithë bëmi kështu së bashku si jemi sot, të mirën në sërëzisht këto rekomandime dhe të bëhen planet vepruse, ashtu si që kërkon edhe ligji. Ministria e Drejtësisë ndërkaq bëri të ditur se për herë të parë janë darë 1 milion euro për strehimorit për persona që përballen me dhunë në familje, shifër që pritet të rritet nga viti në vit.